Tani kalojmë nga një humbës tek një fitus, që vetëm fitore kor. Kush është? Baçi. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe Baçi. Urdhëroni, lutem flisni. Serioze situata. Jo, kam një gjë, nuk Shqipëria nuk bëhet sa të komuniste. Pse nuk bëhet Shqipëria? Se i ti ishe drejtori zërit poblit në kone e mëzërodit. Ti e dhe sot, për me zhve Shqipëria. Goditje e fort kjo. E masakrojmë Baçin gjithmonë.